Domethënë që mora vendimin për të futur në Big Brother në ose më saktë për të fajtë për të nënshkruar kontratën me stafin. Më doli gruaja përpara dhe thanë që ose ti futesh në Big Brother, bëj gati divorcin. Shikoni pak kush është Erik Lloshi. Erik. E shikoj këtë muhabetun. Alo, si jemi motra? Si kalove? Si e çove? Mirë, mirë. Shiko për një 3 javë, 3 javë, një muaj, kiameti një muaj. Më bëj gati një seancë gjyqësore. E ma Andrea jam, jeni. Ma jeni çobani jeti apo jo me? E dua, e di. E kam për një mikun tim. E kam për një mikun tim. Mos e bëj mendje, s'ka gjë. E se ka leka e ka. E, okej. Përgatitu motre se është përballje fort. Është përballje fort, po them. Pa. Jo më si ishte gjaja e Olsit me Noçen atëherë më atë kohë. Jo, jo, kjo është mohabet tjetër. Thuaj ditit, që dit, Arditit mëj, po diti i them unë me për vdeli. Thuaj ditit që për një 3 javë, një muaj ta bëj gati sallën e asaj të. Okej? Hajde. Ciao. Nuk shënë. Aj, ciao të shumë.